Në këto zgjedhje, pyetja është, do bëhemi me llumin, a do bëhemi me digën? Do bëhemi me të keqen, a do bëhemi me të mirën? Do bëhemi me ata që bllokojnë, apo do bëhemi me ata që ndërtojnë? Do bëhemi me ata që dhunojnë, apo do bëhemi me ata që punojnë? Do bëhemi me ata që flenë, apo do bëhemi me ata që duan të shkojnë përpara? Do bëhemi me ata që e shohin Farkën si një vend për të parkuar milionat e tyre, apo do bëhemi me ata që e shohin Farkën si një mundësi për të shërbyer të gjithëve njësoj? Të gjithëve njësoj.